Qëndrimin një ditor në Tiran duket se ja prishi paksa një ngjarje që ndodhi në qytetin e Lindjes. Shpërtimet e së martës në veri të Kosovës, megjithatë, nuk e befasuan presidentin e Kosovës Vjosa Osmanin. E para e shtetit nga samiti që pëmbahat në Shqipëri, tha se situata atje eskalon çdo herë për shkak të bandave kriminale të mbështetura nga presidenti serb. Bandat kriminale të përkrahura nga Vučić politikisht e financiarisht kanë për qëllim eskalimin e situatës, kanë për qëllim destabilizimin e tërë Kosovës, rrjedhimisht kanë për qëllim ta destabilizojnë Ballkanin perëndimor dhe të realizojnë kështu agendat ruso-serbe. Presidentja foli edhe për verzionin e ri të planit franco-gjerman, derisa ka shtuar se shumë shpejt mund të caktohet takimi radhës në Bruxelles në mënyrë që të diskutohet. Sa po të kthehem, ne do të kemi një takim tjetër ndërinstitucional për të koordinuar qëndrimet tona të përbashkëta sa i përket këti verzionit të ri. Por më tepër, Osmani theksoi se nuk ka kushte të reja në procesin e dialogut. Edhe pse nuk ka datë të takimit arshëm, besoj që shumë shpejt mund të caktohet një i till. Në konferencën për media pas samitit, presidentja ka thënë se Kosova i ka dhënë mbështetje deklaratës së përbashkët derisa ka treguar rezervat e shtetit në të.